Komisioni Shtetëror Zgjedhor intensifikon aktivitetet me të cilat u bën thirrje që të paraqiten në zyrat e saj ose në vefaqen qytetarët, të cilve nuk u përputhen të dhënat gjatë kontrollit për pastrimin e listës zgjedhore. Deri më 19 gusht qytetarët mund të paraqiten në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Komisioni dje publikoi fushatën publike me të cilën u bën thirrje qytetarëve të paraqiten për të rregulluar të drejtën e tyre të votës. Për një transparencë më të madhe të procesit, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në webin e saj tashmë bashkë me emrat e qytetarëve që ndodhen në këtë listë, i ka publikuar edhe arsyet sipas të cilave janë gjendur në këtë listë. Numrin më të madh të paraqitjeve i kemi në komuna Çajër, Aerodrom, Qendër, Gostivar, Tetov dhe Korçov. Tha Ljupka Guguçevska, zëdhënëse Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Deri dje në Komisioni Shtetëror Zgjedhor prej 39.502 rasteve kontestuese, janë paraqitur vetëm 1.224 qytetarë. Prej tyre, 387 janë paraqitur në repartet dhe zyrat rajonale, si dhe në zyrat shtesë të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, ndërsa 837 për paraqitje kanë përdoru web aplikacionin e faqes së internetit të Komisionit. Si pas tabelës së publikuar, pjesa më e madhe të paraqiturve janë banor të komunës Çajër, 255, pastaj të komunës Aerodrom, 90, komunës Qendër, 83, komune e Tetovës, 78, dhe 64 paraqitje nga qytetarët nga komune e Gostivarit. Përfaqësuesit e katër partive politike në bisedime për pastrimin e listës zgjedhore, si një nga zgjidhjet për dalje nga kriza politike, konkluduan publikimin e numrit të rasteve kontestuese. Përgjithsej 39.502 persona u paraqitën mos përputhje të dhënave gjatë kontrolleve të kryqëzuara për pastrimin e listës zgjedhore. Për derisa në afatin e parapara ta paraqitën në Komisionin Shtetëror Zgjedhor dhe tregojnë dokumenta valide, do të vendosen në listën zgjedhore, në të kundërtën nuk do të mund të votojnë në zgjedhjet e ardhshme. Si pas kryetarit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor Aleksandar Çakovski, 30 gushti do të përfshim mbylljen e këtij procesi, që një ditë më pas partitë të vendosin nëse ka kushte për zgjedhje më 11 dhjetor. Votuesi që ndodhen në listën e të kontestuarve dhe që nuk paraqiten në Komisionin Shtetëror Zgjedhor deri më 19 gusht, kanë edhe një mundësi tjetër për të paraqitur gjatë inspektimit publik para zgjedhjeve parlamentare, sa i takon mos ndarjes proporcionale të votuesve në për 6 njësit zgjedhore në Maqedoni. Çakovski tha se është për inicimin e ndryshimeve, duke ju drejtuar Ministrisë së Drejtësisë dhe Kuvendit. Kreu i Komisionit Shtetëror Zgjedhor gjithashtu njoftoi se ky institucion është duke përgatitur terrenin që të marrë përgjithmonë përsipur kompetencat për të urdhëhequr me listën e zgjedhësve.